Shitet një shtëpi fshati me pamje direkte nga liqeni i Merhojes, në një nga zonat më të bukura dhe të qeta të Dumresë. Shtëpia ndodhet në fshatin Merhoj, me pamje të drejtpërdrejtë nga liqeni i Merhojës, një nga liqenet më të njohur dhe piktoresk të zonës së Belshit. Një vend ideal për ata që kërkojnë natyrë të pastër, qetësi dhe panoramë relaksuese çdo ditë. Prona shtrihet në një sipërfaqe trualli prej 580 metrash katror dhe ka një ndërtim ekzistues prej 99 metrash katror. Shtëpia është e vjetër dhe aktualisht e pabanuar, duke ofruar mundësinë perfekte për rindërtim total sipas dëshirës dhe stilit tuaj, qoftë për banim personal, shtëpi pushimi apo investim turistik. Zona ka potencial të madh zhvillimi, sidomos për turizëm rural dhe aktivitete relaksi pranë liqenit. Prona ndodhet në fshatin Merhoj, njësi administrative Kajan, bashkia Belsh. Shitet me çmimin 30.000 euro, i negociueshëm.